Segmentit Tiranë-Rogozhin pranë mbikalimit të Shkozetit është i pari nga ku ka nisur aksioni për pastrimin e akseve kombëtare nga aktivitetet e palishme tregtare. Autoriteti rrugor së bashku me Inspektoriatin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit kanë nisur punën në terren. Përveç objekteve të biznesit, kioska, tabela, të gjitha llojet e aktiviteteve që janë në kundërshtim me kodin rrugor, të gjitha këto do të hiqen nga akset rrugore. Puna ndërmjet të dy institucioneve ka vijuar prej ditësh, paralelisht po punohet edhe me akset e tjera në gjithë Republikën e Shqipërisë për të bërë njoftimet për kaste dhe procedurat ligjore. Aksi që do pasoj do jetë aksi Shkodër Hani Hotit. Aksioni për pastrimin e nyjeve dhe akseve kombëtare nuk do të fokusohet vetëm tek aktivitetet e jashtëligjshme, por edhe tek tabelat vertikale të karburanteve, që janë në kundërshtim me kodin rrugor. Në të gjitha karburantet ne kemi tabela vertikale të vendosura në anë të rrugës në kundërshtim me kodin rrugor. Të gjitha këto tabela do lajmërohen gjithë karburantet për t'i hequr dhe për t'i vendosur në funksion dhe në zbatim të kodit rrugor, sepse ato shmangin vëmendje nga drejtimi i ato mjetit për drejtuesit e mjeteve, ndërkohë që natën të gjitha karburantet që kanë një ndriçim me projektor dhe jashtë standardeve duhet ta heqin atë në të kundërt në bashkëpunim me inspektoratin ndërtimor dhe me policinë e shtetit, ne do të heqim gjitha. Qëllimi kryesor i aksionit është ulja e aksidenteve rrugore që kanë si burim ndërhyrje të palishme në akset rrugore kombëtare.